Kandidati i SMA-të së muarrem Rama ka zhvilluar takimet e radhës elektorale. Rama është ndalur edhe në një takim me veteran të qytetit, ku premtoi rikonstruksionin e varrezave të dëshmorëve dhe rrugës që lidh ato me qytetin. Kandidati i SMA-të së muarrem Rama zhvilloi takime elektorale në fshatin Kishavec, Limjan e Gander, të njësisë administrative të Kastriotit. Në Kishavec, kandidati Rama premtoi korrektësi në ndarjen e ndihmës ekonomike nga bashkia, duke shmangur problematikat dhe diferencimet mes qytetarve. Aty ku të ketë nevojë të shkoj ndihma ekonomike, dhe këtë do theme bindje të plot me të marrë bashkin, ndihma të shkoj aty që i takon. Rama u ndal edhe në një takim me veteran të qytetit ku premtoi rikonstruksionin e varrezave të dëshmorëve dhe rrugës që lidh ato me qytetin. Me fitoren e bashkisë konstruktohen gjithë varrezat e dëshmorëve. Rrugën e Pullazhanit e Pat e kemi bërë me asfalt dhe kjo është edhe një lehtësi për të vajtur, për të vizituar varrezat. Gjatë bashkëbisedimit me banor të fshatit Limjan, Rama u angazhua për investime në rrjetin rrugor që konsiderohet ndër problemet më të mëdha për këta banor. E di që problemi më i madh këtu është rruga, kjo është shumë problematike, ne do të fusim projektet e bashkisë tashme. Kandidati i SMA-s mbylli ditën me takime në fshatin Kander ku prezantoi përpara banorëve programin elektoral.